por dhjak nuk më ndalon mua dot. Partia Demokratike i nxjerr Metës dhe Berishës videon që nuk do të donin të ekzistonte. Partia Demokratike ka publikuar sot një tjetër video përmes së cilës tregon se si Ilir dhe Sali Berisha kanë sulmuar njëri tjetrin. Lulzim Basha zon dy alatët e sotëm se janë bërë për hallet e tyre. Ditë e re, mashtrimi ri, gënjeshtrat ordinere të nëngratës vazhdojnë, por demokratët e kanë kuptuar se ti ke halin tëndë dhe të familjes tënde. Demokratët e dinë se ti, si buraca, kërkon të fshihesh dhe ti përdorë shëta për balë nëngratës tënde me partin e re që bëre me ilir metën. Demokratët e shohin se si po i poshtron gjodit, duke bëra leansa me kundërshtarët më të mëdhejnë të tyre. Përse nuk e përmend qifen, po ke vën njerëzit e ti në krye në rogozhin e vlorë, përse nuk thuas një fjalë për lidhjet e dakos me krimin, por i ke këtëquar njerëzit të negociojnë me të, përse nuk thua një fjalë për tom doshin, apo nga që njerëzit e ti drejtojnë shtëpine i lirit në shkodër, njësoj si që bënë në parlament ku mbushe dynjan se do të votoj e kundër dhe pasta i ke si frikacak, ashtu si që silesh edhe sot duke amnistuar kriminellët që kam punuar kundër demokratve. Partia e re e gratave të shpallura dhe të pa nuk do të mbaj peng Shqiprinë. Nëse voton berishën dhe metën, mba ramon, thuhet nga reagimi partiz demokratike, të cilin e ka shpërndar pas e sotme si përgjigje për deklaratat e sali berishës në rogozhin ku prezentoj kandidatin e shtëpisë e lirisë.